ti dridhesha e tëra. Georgina rrëfen disa detaje të patreguara më parë nga lidhja dhe jetesa me Cristiano Ronaldo. E fejuara e Cristiano Ronaldo s'ka bërë një rrëfim ndryshe për një revist. Ajo ka folur rreth njohjes me yllin e Juventusit Cristiano Ronaldo, duke thënë se në fillim, sa herë që e shikonte mbushej plot emocione. Para ti dridhesha e tëra, por u ndez një shkëndi, ka thënë Georgina. Më pas, ajo ka deklaruar se ylli portugez është më i miri në botë dhe i të gjitha kohërave. Cristiano është i vetmi që arrin të më entuziazmoj gjatë një ndeshje futbolli. Kam fatin të jem partnerja e lojtarit më të mirë të gjitha kohërave. Kur është në fush, të bën të përjetosh një pafundësi emocionesh, nuk ka rival, ka thënë Georgina.